Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Allahun e falenderojmë, selamet dhe selavatet qofshin për më të dashurin tonë Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, familjen e tij, shokët e tij dhe gjithë ata që pasojnë atë deri në ditën e gjykimit. Jemi duke folur në lidhje me veprat e zemrës, si adhurimet e saj. Kemi mri tek vepra e radhës që quhet kënaqësia apo ar-ridha. Kënaqësia ka të bëjë me njërën për veprave kulminante të zemrës, e cila reflekton në lumturinë e besimtarit, e cila reflekton në prehjen e besimtarit në jetën e tij në këtë botë dhe në botën tjetër. Kënaqësia në librin tonë të cilin jemi duke shpjeguar, radhitet më njëherë pas sabrit, pas durimit. Nga se njeriu nuk e arrin gradën e kënaqësisë vetëm se pasi që e përsos durimin, e ushtron veten me sabër, pastaj e arrin gradën e kënaqësisë. Kënaqësia është një prej veprave apo gradave më të veçanta për robërit e Allahut. Kuptimi i kënaqësisë është e kundërta e revoltës, e kundërta e shfaqjes së hidhërimit, e kundërta e shfaqjes së pakënaqësisë. Kur shfaq dikush revolt, kur goditet nga ndonjë sprovë, nga ndonjë smundje, sikurse te sabri, po këtu shfaqet edhe hidhërimi. Nuk pajtohet kurqysh me caktimin e Zotit. Kjo është e kundërta e kënaqësisë. E kënaqësia i bën me u dorëzu caktimit të Allahut, mi ditë që ajo shka e ka godit, shka e ka përgjedh Allahu për të, është herë për të, me qenë i kënaqur, edhe mi braktis piklimin, prej ato shka ka kalu, mos mu hidhru me ato shka ka godit. Kjo është pak a shumë kënaqësia sikur vepër e zemrës. Pra zemra jote me qenë e kënaqur me caktimin e Allahut, vepra jote, zemra jote me qenë e kënaqur në atë që Allahu i lartësuar të ka obliguar dhe në atë që ta ka ndaluar, kështu që me qëndru larg këtyre, na më respektu fejen, po nëse të godet ndonjë sprovë, mi di që është prej caktimit të Allahut, me bo sabër, edhe zemra jote me qenë e kënaqur me caktimin e Allahut. Mirë, a ka dalim mes kënaqësisë, ato që vjen prej Allahut dhe kënaqësia me Allahun, dietarët e kanë përmendur një dalim i hollë. Kënaqësia me Allahun i bjen në lutjet e mëngjesit dhe të mbrëmjes kur themi raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam nabiyan. Jemi kënaqur për Zotin kam Allahun, për fe islamin dhe për të dërguar Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Kjo është kënaqësia me Allahun. Je i kënaqur që për Zot e ki Allahun që adhuron. Je i kënaqur që për Zot e ki Allahun me rububien e tij, i cili ti drejton çështjet, ti udhëheq çështjet, ashtu siç e keni mësuar në lëndën e akides. Po ashtu je i kënaqur që për fe islame, për fe e ki islamin, me të gjitha normat dhe ligjet e saj, po ashtu për të dërguar dhe për shëmbëltyr e ki pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Ndërsa kënaqësia prej asaj që vjen prej Allahut janë ato caktime të cilat në shikim të parë mund të duken të dhimbshme, mund të duken që vuan prej tyre. E kanë një lloj vështirësie, mirë po aty ka hajër, nga se Allahu i lartësuar nuk cakton vetëm se hajër për besimtarin, Mirë, është obligueshme më qenë i kënaqur edhe nëse të kap ndonjë sprovë, ndonjë smundje, apo është e pëlqyeshme. Dietarët kanë diskutuar, a duhet me bo sabër sikurse a është obligueshme me bo sabër sikurse durimi pra, a është obligueshme sikurse durimi edhe kënaqësia me qenë i kënaqur se të ka godit kjo smundje, apo e pëlqyeshme? Mendimi më i saktë është që është e pëlqyeshme. Pra obligimi në lidhje kur të godet ndonjë fatkeqësi, sprovë, smundje kështu me radhë, është me bo sabër. Me duru, mos me shpreh pakënaqësi, mos me bo veprime të cilat Allah i lartësuar nuk i do, sikur se kena përmendur në ligjëratën e kaluar. E me qenë i kënaqur me këtë caktim, është e pëlqyeshme. Ka mundësi ti më mërzit, ka mundësi ti me të ardhur pak vështirë. Mirë po pëlqehet prej teje që me qenë i kënaqur me caktimin e Zotit. Kjo është ajo kënaqësia për të cilën do të flasim. Allah i lartësuar e ka përmendur në Kur'an. Kutiba alaykumul qitalu wa huwa kurhun lakum. Ju është bë obligim lufta, edhe pse është e urryer për juve. Nuk e pëlqeni, në shpirtin e juaj nuk e pëlqeni.
Po Allah i lartësuar do më na tregon neve që në dispozitat të cilat ja u bëj obligim, edhe pse ka mundësi që nuk ju pëlqen diçka, ka hajër në to. Edhe thot asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Ndodh që ju diçka me dash, më konë keqe për ju, ndodh diçka që ju më urry, po më konë hajër për ju, Allah e di, ndoshta ju nuk e dini. Po ashtu thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhaqa ta'ma al-iman man radiya billahi rabban wa bil islam dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan. E ka shijuar mbëlsinë e imanit ai që është i kënaqur që për Zot e ka Allahun, që për fe ka Islamin dhe për të dërguar e ka Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Pastaj Allah i lartësuar me një ajet tjetër thot: "Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayta wa yusallimu taslima." Thot Allahu duke ju drejtu pejgamberit sallallahu alaihi wasallam: "Jo për Zotin tënd nuk kanë besuar ata derisa të marrin ty për gjykatës në mos pajtimit të tyre dhe nuk gjejnë në shpirtrat të tyre ndonjë siklet, nuk gjejnë ndonjë pakënaqësi dhe i dorëzohen caktimit dhe gjykimit tënd." Ç'kjo është e kënaqësia? Që ti në ato shka të ka caktu Allahu prej urdhrave fetare, me qenë i kënaqur me to dhe mi lut Allahun me të ndihmu që mi ju zbatu, që mi ju përkushtu dhe që mi plotësu ato. Ndërsa kur të godet ndonjë sprov, mi di që është prej Allahut. Me qenë i kënaqur me caktimin e Zotit dhe mi marr shkaqet legjitime të cilat Allah i lartësuar i ka ligjsu. A kemi ndonjë këshill në lidhje me çka na ndihmon të jemi të kënaqur me Allahun dhe ato që na vjen prej Allahut? Është hadithi të cilin e transmeton Ibn Abbasi, djali i Hoxhës pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i cili ka qenë në moshë të re, pothuajse në moshën e juaj. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ju ka drejtuar me disa fjalë: "Ya gulam, inni uallimuka kalimat." O djalosh, dëgjoj se po të mësoj disa fjalë. Ihfazillah yahfazuk, ruaj Allahun, ruaj kufit e Allahut, Allahu të ruan ty. Nga se shpërblimi është mbas sojit të veprës. El jazao min jinsil amal. Thot Allahu, fadhkuruni adhkurkum, përmendni unë ju kujtoj juve. In tansurullahi yansurkum, nëse ju ndihmoni Allahun, Allahu ndihmon juve. Allah pejgamberi po thotë në këtë hadith: "Ihfazillah yahfazuk." Ruaj ti Allahun, ruaj kufit e Allahut që ai më ruaj ty. Ihfazillah tajidhu tujahak. Ruaj Allahun, do ta gjesh Allahun pranë. Kur ti kujdesesh për kufit e Allahut, Allah ka më të dalë në ndihmë kur ti më shumë ti ke nevojë. Fa idha sa'alta fas'alillah wa idha ista'anta fasta'in billah. Kur të lutesh, lut prej Allahut, kur të kërkosh ndihmë, kërkon ndihmë prej Allahut. Dhe pjesa e hadithit ku thotë: "Wa'lam", dhe dije, "law an umma", sikur krejt njerëzit, mbar njerëzimi, mu mbledh, mu bashku, me të bëu ty diçka dëm, nuk kanë mundësi me të bëu dëm përveç asaj që Allahu ta ka caktuar. Dhe sikur krejt njerëzimi mu mbledh me të bëu diçka mirë, nuk kanë mundësi me të bëu mirë përveç asaj që Allahu i lartësuar ta ka shkruar pej asaj të mirë me të vërshu ty edhe me të përfshi. Këtu e kuptojmë ne madhështinë e fesë sonë, se qysh ky hadith neve na leton jetën. Kur të godet ty ndonjë smundje, ndonjë sprov, me këtë hadith ti ja lehtëson barrën ballafaqimit me këtë sprov. Ja lehtëson vetit, ja lehtëson shpirtit barrën e kësaj sprove që të godet. Dhe ti thu, unë jam i kënaqur me caktimin e Allahut. Dhe mundohesh edhe zemrën mi pajtu me këtë caktim. Se ajo në fund të hadithit thotë: "Rufi'a al-aqlamu wa jaffat as-suhuf", janë ngrit lapsat dhe janë thaf letat. Pra caktimet janë përfundu. Ajo është shkru dhe ajo që ka godit nuk ka pas ndryshe përveç se me të ndodh ashtu. Me këto ti kur të mundet bën një sprov e pajton vetveten me caktimin e Zotit. Pastaj thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadith: "Kush e dëgjon ezanin, edhe përsërit ezanin, dhe në fund të ezanit thot: Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa anna Muhammeden abduhu wa rasuluhu, raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan." I falen të gjitha gjunat e kaluara. Edhe hadithi tjetër thot: "E shijon besimin, e shijon imanin ai që është i kënaqur për Zot Allahun, për fe Islamin dhe për të dërguar Muhammedin sallallahu alaihi wasallam." Thot Ibn Qayyim, thot këto dy hadithe janë boshti i kënaqësisë, i kësaj vepre madhështore të zemrës. Qysh ka mundësi me këto dy hadithe? Nga se kur ti i kënaqur për Zot Allahun,
raditu billahi rabba, për Rabb, Allahun e ki Rabb, çka i bjen? Sa Allahu është udhëheci çështjeve tuaja. Allahu është kujdestari i yt dhe ai e din çka ty të bën dobi dhe kujdeset për ty më shumë se sa ti kujdesesh për veten tënde. Kur e din që Allahun e ki, që për Zot e ki Allahun, edhe për të adhuruar të vetëm e ki Allahun, atëherë ti këtë obligimet që ti ka caktuar Allahu, i merr me lehtësi dhe i merr me zemërgjërsi. Namazin, respektimin e prindërve, agjërimin e Ramazanit, dhënien e zakatit, faljen, kryerjen e haxhit e kështu me radhë. Po ashtu e din se çdo gjë që ndodh me caktimin e Allahut. Se për besimit në Allahun është caktimi. Çish e keni mësuar në landën e akides. Për shtyllave të imanit është caktimi, apo atëherë çdo gjë që ndodh në kozmos është me caktim të Allahut. Dhe kur ti je i kënaqur me Zot Allahun, ti je i kënaqur me caktimin e tij, se s'bën ndryshe. Se nuk plotësohet imani përveç edhe me shtyllën e caktimit, e kaderit. Atëherë ti kimi shiju imanin. Atëherë ty do të aktivizohet në zemër kënaqësia me Allahun dhe për Allahun dhe atë çfarë vjen prej Allahut. Pastaj je i kënaqur me të gjitha gjykimet e Allahut ndaj teje. Kur ti je i kënaqur që për Zot e ki Allahun, e din se Allahu i ka emrat e bukur dhe cilësitë e tij të larta. Prej emrave të Allahut është El Hakim, është i gjithë urti, është Alim, është i gjithë dishmi. Çka nën kupton, çka rrjedhon pikë këtyre dy emrave? Se çdo gjë që vjen në bazë të dijes së Allahut dhe urtësisë së tij. Dhe çdo gjë ti e merr me zemërgjërsi. Kur e din që Allahu është Latif, që është i butë, ti dërgon të mirat me butësi, ti edhe në sprovat kur të godasin, i këshyr ato se mos ndoshta ka ndonjë mirësi në to. Mos ka ndonjë dobi ka në to e unë nuk jam ka vrej. Allahu na thot: "Fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khayran katira." Është e mundur që juve mos më ju pëlqej diçka. Mirë, po pas kësajne Allahu më bëu shumë të mira. Pas kësajne pas të fshehura shumë gjëra të dobishme për juve. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Ajaban li amri al-mu'min." Sa habitshme është çështja e besimtarit. In amruhu kulluhu khair. E tërë çështja e tij është mirësi. Wa laysa dhalika li ahadin illa lil-mu'min. Dhe kjo nuk është për askë tjetër përveç se për besimtarin. Për besimtarin i cili për Zot e ka Allahun, për fe e ka Islamin dhe për të dërguar Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Këtë jeta e tij, këtë çështja e tij është hajër. Pse? Thot pejgamberi: "Inna sahabat hu sarra shakar." Nëse i zbret mirësia, falënderon. Fa kana khayran lahu. Edhe kjo është mirësi për to. Wa inna sahabat hu darra, nëse i zbret ndonjë fatkeqësi, ndonjë sprov, sabr fa kana khayran lahu. Bon sabër dhe kjo është mirë për to. Dhe kjo është vetëm se për besimtarin dhe për askën tjetër. Mirë, nëse na nuk jemi të kënaqur me caktimin e Allahut, a mund të ndryshu diçka? S'mundesh më ndryshu kurrë. Ajo është ka është caktuar, ka më të godit. Dhe ajo është vendos, ka më realizuar gjithsesi. E vetmja është që ti më duru dhe me qenë i kënaqur me caktimin e Zotit që mi marrësh shpërblimin. Hidhrimi jot ndaj caktimit nuk e ndryshon caktimin. Ti a hidhrohesh, a pezmatohesh, a bërtet, a zemrohesh, nuk ndryshon caktimin. Ai caktim do të realizohet. Ashtu qysh është vendos 50.000 vite para se më kriju qiell dhe toka. Tash është në dorën tënde dhe në dorën time. A don më koni kënaqën e më bëu sabër? Apo don mos më bëu sabër, më hidhru, më përplas, më zemru? Ndërkohë që caktimin e Zotit nuk mundesh mi ndryshu, është në dorën time dhe tënde me vendos. Çka na ndihmon neve që më kon durimtar? Çka na ndihmon neve që më kon të kënaqur me caktimin e Zotit? Çka na ndihmon neve që mi përqafu urdhrat e Allahut, mi marr urdhrat e Allahut ndaj nesh me zemërgjërsi dhe me dashuri? E para se gjithash është mi njoft Allahun e lartësuar. Kur e din se Allahu i lartësuar është më i mëshirshëm për ty se sa ti që je për vetveten, madje më i mëshirshëm se sa nëna që është për fëmijën e saj, e kupton se çdo gjë që ka caktuar ty pe urdhrave fetare është për hajër për ty. Se Allah është ka ta dhënë të mirën. Dhe njëkohësisht çdo gjë që ta ka ndalu për hajër për ty, që më të ruajt nga zjarri i xhenemit, më të ruajt nga ligësitë e atyre ndalesave. Sikurse Allah i takon shembullin më i lartë, po sikurse një mjek kur ta jep diagnozën, thotë mos e ha filon ushqimin se është i dëmshëm. Na shtosh ka të privon për diçkaje. Ti e don çat ushqim. Mirë, po nëse e han ka më dëmtu, kimi apo pasojat,
ki mos mu dhe më shumë. Kështu është edhe feja Allahu të lartësuar. Kur Allahu na ka jap urdhra, i ka bëu ato për sprovë për neve, po edhe hajër për neve. Njëkohësisht kur Allahu i lartësuar na ka ndaluar disa çështje, nuk na ka ndaluar që po don me na dënu e me na privu për tyre. Po ka mirësi në to, po na don Allahu të mirën. Por kur njohim ne Allahun e lartësuar me emrat e tij të bukur, ne fejen dhe urdhrat e Allahut i marrim me zemërgjërsi dhe me shumë dashuri. Kur e dim që Allahu është Wadud, është i dashur, është i dhëmshër për robërit e tij, urdhrat e tij i marrim me shumë zemërgjërsi, i marrim me dashuri. Qohemi fal namazin duke e ditë se Allahu i lartësuar atë namaz tash problem për 10 namaze. Qohesh me vullnet, se i kënaqur me ato që Allahu ta ka caktuar. Po ashtu shka në ndihmën tjetër, është se përzgjedhja e Allahut për robën e tij është shumë më e mirë se sa përzgjedhja e robit për veten e tij. Qysh ka mundsi? Ka mundsi se robi në esencë kur përzgjedh mi bën një veprim të caktuar, ose e lyp një shkollë të caktuar, po nuk pranohet, apo e lyp një sukses të caktuar, po dështon në ata, robi mendon se këtë suksesin e ka atë. Ndërkohë Allahu i lartësuar e din të ardhmen dhe e din dobësinë tënde, se sikur ta mundsonte me shku në atë shkollë, kishe me deviju, apo kishe me falimentu në filon biznesin. Allahu të privon duke ta dash ty të mirën. Të ruan për një rrugë duke ta dash ty të mirën. Prandaj nëse ti i merr të gjitha sebepet, për shembull më regjistru në filon shkollën, apo në filon klubin, apo në filon punën, i merr të gjitha sebepet dhe mbështetesh në Allahun dhe e lyp mirësinë prej Allahut, dhe nëse nuk të realizohet, atëherë bëhu i bindur se ajo është më hajër për ty dhe bëhu i kënaqur me caktimin e Zotit. Ku e marrim këtë mësim? E marrim mësimin në namazin e istiharës. Shka namazin e istiharës, Hamza? Kur nëse kena qenë ose në boshtoz është bërë zgjedh. Bravo. Me zgjedh mirësinë, cila është më hajër për ty. Në atë lutje shka e lutim në Allahun? O Allah, ti din kurse unë nuk di. Unë të lutem ty me diturinë që ti dituria jote që ka përfshi çdo gjë të fshehtë. Ti je gjithë fuqishëm, unë jam i dobët. Unë jam i dobët. Se na jemi dobët. Nuk e dim çka është hajër për neve. E lutim Allah. Allahun në atë çështje. O Allah, nëse kjo çështje është hajër për mua, për fen time, mundsama. E nëse nuk është hajër për mua, për fen time, për tashmen dhe të ardhmen, largom mua prej saj dhe largoj ato prej mua dhe bëjem të kënaqur me caktimin tënd kudo qoftë. Dhe bëjem të kënaqur me caktimin. Dhe ozëm ka ajo që kam kënaqur më së shumti. Kështu ne bëhemi e realizojmë kënaqësinë në zemrat tona. Prandaj kur ne dojmë vendos për një çështje, a mi bëu apo s'mi bëu, e falim namazin e istiharës dhe e lypim kënaqësinë e Allahut në këtë lutje. E lutim Allahun që Allahu më na bëj të kënaqur në ato që ka përzgjedhim. Dhe ky është kulmi i lumturisë. Prandaj, nëse Allahu të privon nga një çështje, mos u hidhra, mos u pezmata, mos u zemra, po thuaj raditu billahi rabban. Jemi kënaqur që për Zot e kam Allahun. E Allahu është caktuesi. Allahu ta cakton hajrin ty. Po ashtu, çfarë na ndihmon tjetër? Na ndihmon tjetër që të arrijm kënaqësinë, është që kur Allahu i lartësuar ta cakton ndonjë sprovë, ndonjë smundje. Nëse ti bëhesh i kënaqur në ato çaste, atëherë atë vështirësinë e sprovës, hidhrimin e saj, shndrohet në kënaqësi. Shndrohet në lehtësi. E largon te i kalon çat sprovë me shumë lehtësi. Dhe këto e gjejmë kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithin që transmeton Abu Musa al-Ash'ari, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur robit t'i vdes djali, biri, atëherë Allahu i thot melekëve, engjëjve, thot e amorët shpirtin birit të robit tim, pra djalit të robit. Thonë po. E amorët loçkën e zemrës, thonë me lajket po. Atëherë, çfarë tha robi im? I pyet Allahu me lajket. Thot të falenderoj ty dhe tha të Allahut jemi dhe tek ai do të kthehemi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Është pajtuar me caktimin e Zotit, është kënaqur me caktimin e Zotit. Shpërblimi, thot Allahu, ndërtojani robit tim një shtëpi në xhenet dhe quani atë shtëpia falënderimit. Shtëpia e kënaqësisë me caktimin e Zotit. Kjo është ai shpërblimi të cilin Allahu i lartësuar ja përgatit ata të cilët janë të kënaqur me caktimin e Allahut. Pastaj a dini ai shpërblimi më madhështor të cilin Allahu i lartësuar e ka premtuar në Kur'an.
mund të dikush është xheneti Firdaus, xheneti Adnit. Allahu i lartësuar e tregon që është një shpërblim më madhështor. Cili është ai? Jo, shpërblimin të cilën premtimin të cilën Allahu i lartësuar ka përmend. Jemi duke folur për to. Është kënaqësia e Allahut. Kjo është shpërblimi më madhështor. Allahu duke treguar se çka ju ka premtuar besimtarëve. Wa'ada Allahu al-mu'minina wal-mu'minat jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Allahu ju ka premtuar besimtarëve, Allahu mban premtimin e tij. Besimtarëve dhe besimtarëve, xhenete, kopshte në të cilat rrjedhin lumenj. Khalidin fiha, në to jetojmë përgjithmonë. Wa masakin tayyibatan fi jannati adn, ve banime në xhenetet e Adnit. Dhe thot Allah, wa ridwanun min Allahi akbar. E kënaqësia Allahut është më e madhe. Edhe më e madhe se këto xhenete. Dhalika huwa al-fawz al-azim. Kjo është fitoria madhështore. Kjo është fitoria madhështore. Mi fitu kënaqësinë e Allahut. Kjo është fitoria më madhështore. Ja të kalon në xhenetit. Kur Allah është i kënaqur me ty, është fitoria më e madhe, nga se ka ardhur në hadithin të cilin e transmeton pejgamberi Ebu Sa'id al-Khudri, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Allahu ju thot banorëve të xhenetit, o banorët e xhenetit, ata thonë të përgjigjemi o Allah me kënaqësi. A jeni të kënaqur? Ata thonë, e çështë mos jemi kënaqur kur na ke bëu banorë të xhenetit. Kështu do të themi ne, shpresojmë tek Allahu do të jemi pi atyre. Thot ju thot Zoti banorëve të xhenetit, a jeni të kënaqur? Thonë çështë mos bëhen të kënaqur, na ke bëu banorëve të xhenetit, na ke fal gjunahet. Na ke dhënë mirësi kur askujt tjetër s'ju ka dhënë sikurse neve. Thot do t'ju shpërblej edhe më shumë. Thonë banorët e xhenetit, e shka ka më shumë se sa xheneti. Thot do ta lëshoj mbi ju kënaqësinë time dhe nuk do të hidhrohem me juve kur më asnjëherë. Kjo është ajo kënaqësia të cilën ne duhet ta synojmë. E kjo kënaqësi për me arrit duhet ne të jemi të kënaqur në këtë botë, që të arrijmë atë kënaqësi madhështore. Duke u kënaqur me fenë e Allahut, duke u kënaqur me caktimet e Zotit ndaj nesh. Edhe nëse ndonjëherë na duken të dhimbshme, edhe nëse ndonjëherë na duken të vështira, mundohemi të durojmë, bëjmë sabër, kemi obligim, por të mundohemi të kalitim veten edhe të jemi të kënaqur me caktimin e Zotit. Ummu Salama, bashortja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, transmeton një hadith ku thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që nëse dikush goditet nga ndonjë fatkeqësi dhe thot inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, te Allahut jemi dhe tek ai do të kthehemi. O Allah, shpërblem në këtë sprovë që më ka godit dhe më zaventson me ato më të mirë që e kisha. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Allahu ja zaventson më të mirë që e kishte. Pra dikush nëse hub dikon, e hub një goditet nga një sprovë, nëse e thot këtë lutje, këtë dhikr, e thot inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, te Allahut jemi dhe tek ai do të kthehemi. O Allah, shpërblem në këtë sprovë dhe zaventson më të mirë, Allahu do t'ja zaventson më të mirë. E kur i ka vdek, para se mu martu me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, kur i ka vdek burri i saj, Ebu Seleme, e ka thonë këtë lutje. Po me vetë i ka thonë, a thu kush mund të jetë më i mirë se sa burri im? Por Ebu Seleme i ka ardhur propozimi i njeriu më të mirë, pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe u bë bashortja pejgamberit ton sallallahu alaihi wasallam, nëna besimtarëve. Prandaj ne duhet të marrim të gjitha shkaqet që na ndihmojnë të jemi të kënaqur, të arrijmë kënaqësinë e zemrave tona. Po, e vërtetë është, nëse dikush përjeton dhimbje gjatë smundjes, nuk bën dash kjo me kënaqësinë. Dhimbjet janë normale. Mundesh me përjetu dhimbje e sprovës. Po ashtu mundesh të mi tregu dikujt tjetër, po jo mua anku. Mi tregu rrëfimi dallon pej ankimit e vajtimit. Po ashtu mundet dikush edhe me çajt. Ka çajt Jakubi alayhis salam me largimin kur i ka ik Jusufi edhe Benjamini, kur i kanë ik dy djem. Po ashtu pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam ka çajt me rastin e vdekjes së birit të tij Ibrahimit alayhis salam, Ibrahimit. Thon birit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Po ashtu nuk bën ndesh me kënaqësinë mulut. A bën nëse dikush ngoditet nga një sprovë, mi lut Allahun që më shëro? A bën ndesh kjo me kënaqësinë? Ha Hamza? Nuk bën ndesh se Allahu i lartësuar na ka porositur që ta lutim në Allahun. Jemi të kënaqur, duhet mundohemi të jemi të kënaqur me caktimin e Zotit, njëkohësisht i marrim të gjitha shkaqet, shka e na e përmirëson gjendjen në të cilën jemi. Mirë po, duhet të pas parasysh diçka. Ne kur të bim në gjinohe, në ato raste, nuk duhet të jemi, me thonë jemi të kënaqur me caktimin e Zotit. Në ato raste kur bjen personi në gjinohe, këtu nuk duhet mi fajsu caktimin,
po duhet vetëm ta fajsoj vetveten e tij. Se ka rënë nga gjunahe, nga moskujdesi i tij. Çka duhet të bëj? Në agjendjes duhet të jetë i kënaqur. Duhet shpejtoj drejt pendimit, drejt veprave të mira që ta ndërpres zinxhirin e veprave të këqija edhe të fillojmë me vepra të mira. Mirë, po kur takohet ndonjë sprovë, smundje, ndonjë aksident, atë bëhet i kënaqur me caktimin e Zotit dhe e lut Allahun t'ia përmirësoj gjendjen. Mirë, e çka bën ndesh me kënaqësinë? E tham revolta, hidhërimi, me shfaq pa kënaqësi. Me thon me shprehje apo me fjalë, me thon ku e gjet bash mu, apo me thon mi ndje në zemër. Mos më një rahat. Kur qysh mos më një rahat. Kjo të caktimet kaderike, sprova fatkeqësi është me radhë sëmundje, po të caktimet e obligimet e Allahut. Obligimet shariatike, namazet, respektimi prindërve, e kështu me radhë. Të gjitha këtu janë prej caktimeve të Allahut. Nga se caktimet e Allahut janë dy llojesh. Janë këto kaderiket në kozmos të krijimit dhe janë legjislacioni, feja, të cilët Allah i lartësuar na ka bë obligim. Po ashtu ndesh bjen me kënaqësien hasedi. Qysh hasedi ka mundsi? Po, për shembull, njeriu nuk është i kënaqur me të tjerë që ju ka jap Allah. Nuk pajtohet se qysh shoku me pas më shumë bukuri, me pas më shumë pasuni, me lut më mirë futboll, me ditë. Kjo është caktimi i Zotit. Çka dush me punë ato raste? Ma thonë, Allah jepem për mirësisë tënde të gjerë. Shtom edhe mu për të mirave tuja. Pa e lyp, pa dasht që ati mi u largu këto të mira. Pra hasedi, zilia, ti mi e dasht dikujt tjetër të keqen, mi u largu begatit, është për pak kënaqësisë tënde me caktimin e Zotit. Se kush ja ka caktuar ata? Është Allahu që ja ka dhënë. Madje selefi, dietarët e hershëm, janë kujdes që në fjalët e tyre edhe për çështjet e zakonshme mos më shpreh pak kënaqësi. Për shembull, më koha e mirë, për një moment fillon me rashi. Thon ku rashi? Caktimi i Zotit. Kanë qenë të kënaqur edhe me çështjet në fenomen, çështjet në kozmos. Ka ndryshuar klima, ka ndryshuar stina. Janë caktimet e Zotit. Allahu din, na nuk e dijmë çka është mirë për mbarvajtjen, për drejtimin e çështjeve të dunjos. Janë kujdes edhe për çështjet më të imta. Po ashtu, çka bën ndesh me kënaqësinë, çka e shbën kënaqësinë, është me dëshiru vdekjen në rast të rëndimit të sprovës. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë askush mos ta kërkoj vdekjen për shkak të ndonjë fatkeqësie. E nëse duhet ta kërkoj patjetër, atëherë le të thotë o Allah jepem jetë aq sa është jeta e mirë për mua dhe ma merr shpirtin kur të jetë vdekja më e mirë për mua. Dhe me këta përmbyllim këtë vepër madhështore. Vetëm do ta përmendja edhe një rast ku Urwa ibn Zubairit i ka vdek djali, edhe ja kanë prej këmbën. E ka thonë një fjalë, duke kthyer në mirësitë që i kanë mbetur, e duke i llogarit shpërblimin për ato mirësi që i kanë kaluar. Dhe ka thonë, o Allah, i kum pas 7 djem, një ma ki marr. Një ma morë dhe mi kilon 6. O Allah, i kum pas 4 gjymtyr. Një ma morë e mi la 3. O Allah, sa shumë me kilon. Urwa ibn Zubairi i ka pas 7 djem. Me këtë rast, kjo e ka dash mi tregu kënaqësinë që e ka pas për Allahun e lartësuar. Njëri i ka vdek, i kanë mbetur 6. Thonë, o Allah, një ma morë e 6 mila. Dhe ja kanë prej këmbën dhe është shpreh, o Allah, një gjymtyr ma morë e mila të tjerat. Dhe e ka shpreh kënaqësinë me caktimin e Allahut të lartësuar. Lutim Allahun e madhruar me emrat e tij të bukur dhe cilësitë e tij të larta, të na bëjë neve të kënaqur me caktimin e Zotit ndaj nesh. Të na bëjë neve të kënaqur me urdhrat të cilat ne i ka bërë obligim dhe me ndalesat të cilat ne i kanë ndaluar. E lutim Allahun e madhruar që të na shtoj neve dije të dobishme, që ta njohim Allahun përmes emrave dhe cilësive të tij të larta, që të jemi të kënaqur dhe Allahu të jetë i kënaqur me neve dhe të na shpërblej në këtë botë dhe në botën tjetër. Subhanakallahumma bihamdika la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.